po e nisim edhe pjesën e dytë, jam ulën këtu së bashku me të studentët e kolegjit të CP. A vetëm kur e kanë atë pjesë dytë? Po. Po, shumë mirë. Në fakt, tani do të performoj këngën Ajo ka faj, dy të ftuarit tanë të cilët kanë lansuar videoprojektin e tyre tashmë para një jave. Bëhet fjalë për Erik Lloshin dhe Albatrit Muçiçi. A i beson horoskopit. Po, po, i besoj. A beson që macja zezë s'jel ters. Po, besoj. Qfar kualiteti preferon të njeriu? Sinceritetin. Kur ke qajt për her të fundit? Para një mujve. Qka ke bo që se din kërkosh? Se di, do shta pëse punoj televizion krejti din. Qfar dëshire ki qef me të plëcu? Me diplomu sa ma shpejt. Me lëmu apo me të lëmu? Nuk e di.
Mirë, këtu ishin përgjigje, sa po pam pak më herët edhe Erikën dhe Albatritin, ajo ka fajl me videoprojektin e tyre, përshëndetje dhe miserdhet. E, për të dytë është hera parë në nëndin, a? Përshëndetje, mirësi, zërë me lavdim, hera parë. Edhe që shpo halonit, që shka qenë vera për juve? Vera, në fondë, shumë e mirë, në zëtë, në knasë. Apo, a? Normalisht me punë, me projekte, gjithashtu dhe me pak pëshime. Ka qenë më ngarkuar se herat tjera, apo kjo verë ka qenë edhe më ngarkuar? Jo, personalisht për mua ka qenë më pak ngarkuar. Ma pak. Pse arsye? Arsye sepse kështu kam dashur vetë. E ke pa asnjë arsye tjetër? Nuk ka asnjë arsye tjetër, thjesht punë ka plot dhe nuk e gjithë ideja është që ndonjëherë duhet me bëhet pak pushim. Po për ty Albatret? Edhe për mua ka qenë... Pas ke hu pak kilogram, pak. Pak kilogram, po. Më konë me angarku me se i kumë posë kilogram të maherët. Edhe i kemë shkarku, ha? Edhe i kumë shkarku në tash, që ta u konë me angarku. E jo, mirë, ka qenë një verë mirë, këmë kalu mirë, lëllësia është normalë, sepse ma shumë përna lodo rruga me një farë mënyre, si sa, që po përë promojmë. Po, në bitë gjitha ka qenë shumë mirë. E, ku lindi ide a i të me bashkëpunu, faktikisht? A keni pasë shëshi edhe ma herët, sepse kryesisht bashkëpunime të bëhen edhe në bazat shoqërore, sepse ma letë edhe vini dhejtë e komunikime dhe dhejtë e gjithja, nështë ka një tekstin, një kongë, një biti, cënë e përqene. Alo, dhe na kemi pasë shëshi edhe ma herët, kemi bashkëpunu, do me thonë, me post-produksionin, cilin në Gabokong edhe Rikut, me Tridocin, Florin, Kledi Bajitin, i cili realisht e ka bëhe këtë kong të fundit. Për ma shumë të regon, ka qenë edhe ftesa e Rikut. Ka qenë ftesa e Rikut, ndërgisht, në lidhje me produksionin 3DOS Production, duke diskutuar me ta, besoni që atë datë për të ftuar në këtë këngë ishte Albatrit. E sa është ti, sepse e di që në 3DOS ko gja shkon aty një procedure e logaritjeve dhe kohës, sepse se cilë e kene një kohë të caktume për kohën kur me i lansu edhe mënyrën. Në 3DOS Production, faktikisht nuk jemi vetëm ne, këngëtarë që kemi bërë produksion, ka dhe këngëtarë tjerë, këngëtarë që quhen studios, kam është viti 4 për mua që bashkëpunoj me ta dhe besoj që do ketë bashkëpunime edhe më të teshme. A je i kënaqur me gjithë këtë bashkëpunim, me gjithë këtë normalisht, që me ka pru? Normalisht jam shumë i kënaqur, aq më tepër që kënga pas sukses, shpirti shumë mirë, kanë dy zëra që kombinojnë me njëri tjetrin, besoj unë. Dhe kjo është një plus shumë i madhë për të dyne. Apo atë me dyshi kur e ftove Albatritin? Absolutisht, jo. A vendove që Albatritin s'ka me pranu në ardhët dhe? Jo, s'ka me pranu të njëtë, nuk e dhja, po. Kërë e meritat, që më pranë dhejtë. Për kalëzën, që shkërë më kanë thirë, dhe të morën me knu. Qa dhe, që shkërë? Që shkërë që më kanë thirë, dhe që më shtikë. Jo, Riko, kërë më ka ftu, dhe më thonë, në dyshi që tha dhe ma herët. Pjesa kryesore është në kongë që të përshtatën zonat, që të tha dhe Riko, sepse ka për shambull këngëtorë shumë talentum, këngëtorë shumë mirë që përbohën bashkë, nuk përshtatët për shambull qëfar dhe loj zhondrit është njënë me tjetërin, ndërsa kjo kongë është të po sukses, është përqyën nga publiku, ka dollë dhe më thonë tash, përse ishë akoma dhe të përqyën në shumë, të rrisa bota, po. A dhe bërë qëllë një klikime? Apo jeni ju ata që shkani mas klikime, se u bo koza pune e madhe që ke klikime. Unë personalisht jo, se është puna që kur dalë në publik, në koncert, ti kënojnë ka. Në këtu i shok klikimet. Ok. Kur të kënojnë? Se ko rast 2 milion klikime një kongë dhe 10 kënojnë. Nuk kemi vëndo absolutisht dhe përkundezi dhe promocionin e këngës në... Në rritët sociale e kemi bërë thjesht me faqet tona, absolutisht me si që tjere. Me fanpage-a tonë në këto. Me fanpage-a tonë, faqet tonë. Perfekt. Një pjesë, ku e keni bërë klipin ma shumë? Pjesë Shqipëris apo të Kosovës? Në Shqipëri është realizuar. Ka jugo i Shqipëris? I krejt klipin në Shqipëria? Po, në Shqipëri është realizuar komplet. Është realizuar në Tiranë, në Arbanë, është realizuar në Dajtë. Është realizuar dhe në gëllim një pjesë ishë në video balona. E, po kjo ke rësia, ha? To balonat ke në rësin në video klipet. A ka pas në për klipet, ja? Nuk më dojnë që s'kom pa ma e. Asën. Ja, klipet shqiptare, ja. Pjesë e ti është bote balona, po e këna cekë dhe ma erët. Se ka pas gjatë klipit jëndë me thonë edhe ato shakat t'i që më njërë edhe janë ato onë tjerat cilat i kalojna, unë e këmë pasë, po, pozitive, normal. Edhe unë e këmë pasë, nëjëzë negative e këmë pasë, kërë e bëjë për tani. Se më ka ikë një herë, përsa ta. Nuk e dhjo që alëmë të rritikisht dhe e shpi nga kalë. Apo, a? Po, nëjëzë, para një 5-6 vite u konë,
kur hap një ranç. Po. Ta hyp edhe u tre. Edhe i erdhu. A i erdhu ajo? Jo, si jo më erdhu. Super fat mirë, vetë shpinën e di që kom posë një një muj. Ta një pak një farë lej si fobia, dim, po shqyër që lej i qetë ke gruja kallit, në vërtet. E, a? Pas ke i pelës. Po. Që lej femë. Edhe emnin e kish posë Petra. E, kanë kalu do më thonë mirë, janë bo gjerimet në daj. A ka ajo faj, Petra faj ajo? Jo, Petra s'pa faj, pa faj shme ka ajo që i konë. Petra nuk bëhen si ka bim. Edhe Erive ka posë këtë gjamit të balona. E, qka? Në kam pas që ka ndodhë. E kam pas më të letë se albatriti, në thonjë za. 200 metra në alpitoke, po. 300 metra në alpitoke dhe ka pas Kështë në gjarë e zikë sepse ajo kështë e ndritimi ku shkon të era, o nuk e di. E pëse të aty vetë ke qenë? Ja, së të që vetë. Sa për kamerat të po? Edhe instruktori, sa për kamerat janë unë posta, dhe të po? Normalisht të shumë, po. Po që gjithë ideja që ishte këtë gjarë e zikë shme. Nuk, sepse në ditë frynë të era, dhe balona shkon të në të era. A ka qenë era e parë që ke hyrë? Po është era e parë. Era e parë. Si shë ju pas një. Pre lartësi, sa ke pas frikë jo? Shumë. Shumë. Po bitë. A do në e këmë fatë. Po, mi e me që e ke si du vetën, në? A instruktori para se me hyrë, ke kishton 16 vetë, ataj e ndekë para një ove, që o, ta se e në rukë në telat rrymës. Edhe kë kur hyrë, pikë me një kërë të këshirë poshtë. E gjëja më që ditë që ka ndodhër atë ditë, sepse në pjesën që ne po qironin klipin me balonën, në ullën avionat për në Rinas, dhe në ka kalu avioni për bëri. Në kërë që në ishe shumë e rezikshme. Në ndeshje, vogël, Eriko. Për momente thash nuk e du fare as videoklipin, as i gjithë dhe mune valonu për në bërë. Kërë se videoklipin e ti me unë bjetë. As njëhet. Që shkanë qenë këta në rrjetë sociale? Për në rrjetë sociale, mesatarisht mirë. Po para se me shku të rrjetë sociale... Jo, kanë qenë atë, po. A ne vazhdojmë anë e ata. Ku shë këto? Këto një pjesë e videoklipin. Klipi është bërë që realizuar në Mëzgaboj ka një javë gjysë. Që ka datë. Po shumë shpejtë pas këtë nxjerrje, pas këtë realizuar dhe pas këtë nxjerrje. Jo, jo, klipi. Po të realizu klipin është dash pa ko. E, unë ato e pyta, se është për që ka dalë po për dishë. Shda sepse ke i bëdhe me ditë të shkëpullura. Po. Po është dash gati dy javë, prafësisht. Gjo është klumë. E ja këtu ku e kemi një foto tjetër, a? Me gjo është klumë. Dasën privatë, është. Dasën privatë, që është po kareni me dasën? Mirë, shumë, mirë. Kur do me lëshu babi fronën? Alloj, njerë jo dhe pak. Po thëtë jo. A po të shërë si konkurenta jo? Jo si konkurent jo, vesh kur anali një ditë një shok i veti, thamë. Shmekerë, shmekerë. Shumë i ribra, thati, një stratë për idealit e kështo. Kjo u nalë dhe këshyri, thamë. Minja bosë që ato kjerë dhe thëtë që vizlojnë jashtë, më rana motorë dhe më mhymë vetër një kolonën dhe i të rritë dhe të bëjtë. Tu e Iku përshojnë në disa foto profesionale dhe pa më në gjemë. A e shumë aktim gjemë? Faktikisht të një ka fëllu. Aha, bjetë, sva, do me thonë një për lestarë. Që ose e kalën të rebuja të herë mundësh me thonë që... E kam kalua, se dhe bërë një shkute për 2 vjetësh, po kam bërë shumë. Për para, a? Pse e shkut? Pre punë. Pre punë. E ta që u këtheve, a? A një këtheve përse i. Mirë, në e kam shumë probleme. Shopping. E, dhe të shopping, dhe në majtë. Ku je ku, a këtu... Shtu pontë, është të një apo... Tricepsin. A, të tricepsin e këtu u shtru. Të i majtë kese të ronë, a? Po, që apo... Okej, Albatrit, kur është data e martesës? Meriton, tash të thëmë... Bona pak serios. Ka, sa punë serioze, a? Që kjo punë e burrave. Jo, të bërë një poshë që i këshin qitë dhe në portale, kështë të datën dhe me thonë se kur... Lej se nuk qëndrën e datë alo. Okej. Edhe është punë se martesa duhet jetë sa ma private si nga ona i, në si nga ona familjes. A thu që private, se tash kemi pas martesat që faktikisht... Në deshte, nuk deshte me qenë private... Krejt po shkyrujnë, krejt po mundohen me... Me mundu me bo private, a një, nuk lejohet. Ti ki, për shambull, misafer të cilët janë të ftumë që ka me qitë një fotografi, një video, po do të mundohen asë që dorë... Edhe të regullë me herë që po bom gati për dasë me në atritit. Do të mundohen atë shkojnë sozat normalës, shkoj do më thonë si që do të dasë në tjetër shqiptare që është. Jo, dasë në tjetër shqiptare, nuk është sozat normalës, i ke dasë në shqiptare, jo me 300-500 ftumë.
po që është ka mu kona shalë të rëmë. Do së termali kërë e rëtarës me mëne. Nese, mështë mundohën, do më thonë, të exagerohën do stane, sepse më thashë dhe njerët mundohën që tjetë sama private, për prapë se prapë nuk... Data është... Nuk mundemi. E ka buar. Datën do më thonë akoma... Se kur ka dalë data? Po, është dalë e kompani portal cili ka shkru, cili me ka cekë... Kur kanë thonë, si vjeta? Kishin thonë në 11 nëntorë, për tash, nëntorë. Kur bëhë data, për qatër ma mirë këtët, në shta kryet ma mirë ma shvejtë. Do me thonë është të vërtet? Po, tash, keni me marrë vesh jo. Kur bëhët ajo? A keni me knu bashkë, në dashë më bëhë kongën? Dhe së të ambegu, këra me knu. Mirë, se vërtet është këtë gjani presion edhe me organizu dosmen në këtë rast. Tu pas parasysh edhe vetë që e këntar, edhe print, edhe gjithë estradën që duhet me thirë si... Jo i mbet hatrin, jo i mbet hatrin, jo i shala nuk i mbet hatrin, se për me hatr që jënë dhe sanë, duhet me bon stadion. Aha, e vërtet. Po, është puna se njerës të cilë, do më thonë, kanë qëndru në kratë gjithmonë, njerës të cilë për shambu më kanë përkradhen karjerë dhe i kanë të ofert, ata e mundu me i respektu dhe me i ndëru që t'jenë, do më thonë, dasmen kur dhe që t'vendosët. Por të rëgohë dhe njerë, shpresoj që... Ko ka vendos, të dosta, Eriku e din. Jo, Eriku nuk e din, s'ta që murve shke. Në zëndë të drejtë, unë të një mërë. Kështë t'a që ka marrë shke. Po, t'a që dhe njerë, shpresoj që shkojnë sozat normalës, nuk të exagerohet. Po kur, kur? Po talët, për shambull, janë të shkru jo. Po, e vërtet, e vërtet. Jo, shtu, jo, shtu, i shodham kursin. A është e vërtet që këtë vetë? Në këtë vit, besej që këtë vit po. Po, a, hajde urime. Po, hajde duha të rëgjitje, mërë e mërat Patrikën. Se po martu, mërë. Pa njështë. Fort po keni një muatë. Ku ka bove, ku ka bove që këtë sajtë të datët. Ajdo shok ma bojmë që jëtë martu mirë se erdhe në klubin e kapitulimit. Sa dhe bojmë. Ta e provu vetë se dhe dhe me thonë. Edhe ti po këtë gjemi kapitulimit. Sot e galon, mu martu, me kriju familje, kështë proces jetësorë. Cilin gjithë njëri mendoj normal. Ska, sa, më shumë se një vjetë ka që e i fejula, po? Po, një vjetë ka të dy vëlla. Mirë, po, dhe, mirë e kështë ishtë dirë. Mirë. Edhe shta. Ajde, sa do që i kam e qenë soazat normalit, s'ke do që më rëjt që tjetë sukses. Edhe tjetë ashtu private, nështë ta njën si shtje të shiron, po tu i ditë na, se do mës kamerat e përve. Si më shtirë me konë, krejtë të. Nuk do të dalë jashtë aty në të bëjt diqka ekstra. Amerikanë së në bolë, në shqitonë. Jo, jo. Edhe... Eriko, dhe që të me ndu qëfar kanë të me këndu. Qyrtash, ha? Qyrtash. Suksese ju e. Ti gini gjyre të vendosu, ha? Po, po, jo, vendosu. Suksese ju presë prapë. Nështë ta pak para se... Pak para se mu martu. E që të në kanë, ka? Edhe një akëm është balad. Në që? Këzë një farë teksti preks është, që ata dhe këmë gjonë para se ku martua? Se kur të martuona, o, së qinër ose... E, falëndirë shumë që këtë sonë të meneve, më bu qefe shumë. Kutit e ju, ja kena mi pa ditëve në vjemë, urime suksese me kongën, urime edhe ty, edhe shihemi me projekte tjera, se besojmë, kanë marë projekte. Shumë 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 shumë